Shikuse dashur është pa imagjinueshme me i prit festat e fund vitit pa të. Madje ka këngë, ka poezi e shumë shkrime që i shkruan asaj. Bëhet fjalë për atë që ne e quajmë Rakia. E ne në vijim do të flasim për prodhimin e saj në këtë fshat turistik. Mirë mëngjesi për juve dhe gjithë shikues të programit mëngjesit në RTK. Është Gens Prabuca, i cili është përgjegjës për të pjesë për të sektor tu e do na tregoj më tepër për sa i përket Rakisë Ana Morave, sa mund ta quajmë kështu? Po, muj më quaj lirisht ashtu. Na jemi këtu në fshat turistik, një biznes familjar që punojmë në fushën e agroturizmit. Agroturizmi si koncept ka të bëjë me një kombinim mes bujqësisë dhe turizmit. Ku pra një aktiviteti bujqësor, si që në rastin tonë është pëmishtja, e prej kësaj pëmishtë e bojmë raki edhe produkte tjera. Kjo është raki që na e bojmë vetë, kështu në njërë tradicionale, artizanale. Mm-hmm. Nuk është që e kemi naj destileri kështu profesionale, po tjeshtë e bojmë për klienta tonë, pra nuk e kemi si produkt për treg. Gens, ka shijet ndryshme të raki, se dim që nisin zagonisht janë këto matë famshme të ftu, darë dhe shijet ndryshme direta ato më egzotike që të fundi kanë dalë edhe nga shega, apo jo? Por, am në flasin... Edhe specit. Na nuk e bojmë, po e di që ka. A ke kërkun të njerë? Jo. Nuk më ka dog ide e mirë, po me siguri është e mirë. Po, e provojmë sot për vitin e ri. Sa për kuriozitet, ha? E provojmë. Mirë, a flasim pak për to që ju i prodhoni. Është ftu edhe dardhën e kemi këtu, apo jo? 2020 janë bërë? Po, kjo është e vitit 2020, dardhë dhe ftu. Kemi edhe kumbull. Ma të shumë të i bojmë rakit kumbullës. Po, për shkak se pëmishtja ajo në shkryesisht e mbjellën me kumbulla. Kështu që ma të shumë të i bojmë rakit kumbullës. Po, pastaj edhe ftu edhe dardhë keni këtu të mbjelluna sepse dim që po, diçka në po kemi edhe ftu edhe dardhë, një pjesë të pembe i marrim edhe prej banorëve lokal këtu prej po. Bojxhëve që i kultivojnë. Sa mirë. E a mund na tregosh pak për procesin e saj? Dim që është një proces i gjatë sepse mendojnë të gjithë ata që kanë tavolinë, është kaq e thjeshtë, vetëm e pi. Po, natyrisht është një proces i gjatë edhe kogja i vështirë, po kur bëhet me çef është një proces i mirë. Pemët mledhen, fermentohen, edhe pastaj është procesi i destilimit, na e kemi atë kazanin kështu të bakrit tradicional, kur gjatë kohës, zakonisht në vjesht pjekët rakia, kështu thuhet pjekët apo destilohet, na i lajmë krejt punë për një 2 javë dit, nuk meremi veç me raki, po e bojmë rakin për ato 2 javë. Gens, a muna të regosh pak, qka e bënd veçantë këtë rakine Ana Morave? Po, për shembull, për dalim prej zonës Strahovecit, që e prodhojnë rakinë rrushit edhe është e njohur për vreshta. Kjo ana jo nuk është që ka vreshta apo rrush, mirë po ka mjaft pëmishte. Për që rakia në Moravës është raki kryesisht e prej që vjen prej pembe, jo prej rrushit, po prej kumbullës, prej mollës, prej dardhës, ftonit, edhe është një zonë tipike për me prodhu këtë raki, kështu që janë raki shumë e veçantë dhe ja vlen me provu. E dim që rakia e ftonit është goxha e kërkuar. Apo jo, a është proces i gjatë i saj? Mduket se se cila pem, nga e cila krijohet rakia, mduket ka atë specifike në vetë. Po, sidomos edhe përsa i përket asaj çfarë nxerr nga ajo mos, apo sasi. Apo sasi, po. Dalimi për shembull i rakis ftonit me rakinë e kumbullës, për shembull është se fillimisht rakia ftonit është shumë më e shtrajtë se rakia kumbullës. Qet më pak, apo? Po, për shkak se qet më pak. Duhen shumë ftoj për me përfitu 1 litër sasi të rakit të ftonit. Ndërka për shembull kumbulla është shumë më e langshme, edhe kumbulla qet shumë alkohol se sa ftoni, edhe për ato është edhe më e lirë. Mirë, po secila i ka specifikat e veta, kumbulla ka një aromë shumë të veçantë, është pak më e butë, ftoni është më i fortë. Mirë, po secila i ka veçoritë e veta, për ata na i bëjmë katër lloje, secila është më e mirë se tjetra, po. Gjens, na po flasim për rakin, po asnjë nuk po shoh ku është. A ke ndonjë shishe? Po, ta shohim. Po, tash ta provojmë edhe ta shijojmë pak, a? Po, patjetër. Çka kjo vitit kaluam, 2020-s, po është raki që ka najt pak edhe sa më shumë që të rënë, bëhet edhe më e mirë. Kjo është e veçantë apo jo? Sepse duhet. Po, rakis nuk është mirë, nuk preferohet me konsumuar më njëherë masi që të ka nevoj për me pushu pak. Po. Që e kene raki që ka pushu baja gjemi dhe mund është me të gustu. A s'kem doli? Mirë, të shojmë. Shojmë ju. Po hetohet të gjenë që është naturale. Vërtit, se janë ato shijet që t'a japin në djesin fund.
A flasim pak edhe për procesin e pjekjes, më duket pjekja e rakis, kështu quhet edhe po, edhe ju e thatë më herët, bëhet dikun vjesht. Tashmë ka përfunduar po, ajo, apo jo? Po, ka përfunduar, për shkak se gjatë verës, domethënë më lidhen pemë, në vjesht është koha e vjeljes. Shtatori, fillimi shtatori. Ka mënaj procesi. Po, edhe mbillen, mbledhen krejt frutat, mbledhen me një anë, fermentohen për 21 ditë, është procesi fermentimit. Pas fermentimit, pastaj fillon pjekja rakis. Na sa gjatë fermentohen nga? 21 ditë. Është fermentimi, është... po, edhe pjekja apo destilimi zgjat si periudhë, varësisht sa sasi kemi. Për shembull, këtë vit na ka zgjat diku 2 javë. Për me bë krejt rakis. Rishkëmbimi i përvojave, ideve të ndryshme është gjithmonë i mirësardhur, sidomos për neve që jemi një vend i ri, por që këto tradita nuk i kemi shumë treja, kështu që goxha dietra janë. Po, edhe ne mundohemi sa më shumë i inkurajoj njerëz që me fillu me prodhu, unë gjithmonë e thamë se se cili njeri në Kosovë, sidomos e ka një lidhje me fshatin, qofte ka një pronë atje, qofte ka një familjar, është mirë edhe tritë sidomos me më këthy ka fshati, më këthy ka përpunimi i ushqimit, qofte me raki, qofte me prodhu reqelnat ndryshëm, apo gjath, qfar do produkti bujtësor, për shak se Kosova ka shumë potencial për gjana tila, edhe është mirë rinia me pasi, nuk është e letë. Qfar është mesazhi ju për një iri që ndoshta nuk ka ide se çfarë me bë dhe dëshiron me bë diçka të ngjashme apo? Natyrisht. Sa ka hapësirë, sa ka mundësi në Kosovë? Unë mendoj që ka mundësi, nuk është e letë, sidomos fillimi është i vështirë, duhet me pas pak nerva, me pas durim, po natyrisht gjithçka fillon me pasion. Duhet me dash mas pari natyrën, me dash me bë këtë punë, me marr pak informata. Kur nuk ka qenë ma letë me marrë informata, qo për mes internetit, qo ofronë në Kosovë trajnime për përpunim të ushqimit, ka trajnime pa fund, kështu që se cili ri mundet me fillu, nuk është pa tjetër, unë e shash një tendencë krejt me kry fakultetin, me ba jurista, me gjithë një punë zyre, mirë po është mirë më orientu pak edhe ka zanatet, ka këto dhe manë, veç du të më orientu, me fillu me mësu pa këtë zanat, nuk është, unë i ftoj bile gjithë ata që kanë dëshirë mujnë më artu të na. Më trajnu. Më trajnu, po, me pa procesin, na japim këshila falas. Qëllimi jonë është me i pa tritë, të u marë me përpunim, të i kultivu pëmë, të edhe pse jo, se cili me pas produktin e vetë që në tardën mundet me shqit në tregë edhe me përfitu prej sajtë. Atër shumica e personave në fund vit dolin e ngrejnë me ato që ata pëlqejnë. Disa me vend, disa me raki, unë e ti sot me raki, apo jo? Disa me rasoj. Me rasoj? Kemi edhe rasoj. O, Samir, nuk e di pse s'ma jape mu rasojnë, se unë jo me rasojnë. Atere, jo, pe gre me rakin gëzuar. Tonë, gëzuar. Vetëm shëndet për juve dhe shumë suksese. Falemderit shumë për vizitën, gëzuar vitin e ri edhe njëherë për ju edhe për krejt shikus të programit më nxesit. Shumë falemderit. Falemderit shumë. Gëzuar. Gëzuar shikus të dashë.